A u çova ti njeri? U çova, u çova, mos u çofshe ma mirë. Çka paske sot? Je çu në krah t'majta? Jo, nuk jam çu as në krah t'majt e as në krah t'djathtë. Mos paske pa naj ondërr të keqe. Po, vallaj, ku e qëllove? Tanë natën të kam pa në ondërr tyje. He, qysh më pa? Të pash, kishe dalë te ai Zabeli jonë që poshtë që është. E, frynkime një erë e lehtë, kështu, koha me diell e me do zogj të knojshin aty për okolla, qif, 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 ki do flutra ka ti e, tu sjellshin e, t'ja di re kur je konë kështu me ato flokët e gata, di, kush si ti? Po, ja kishe kry be një farë konge, as nuk kshyshe kush është aty pari, a jo. Flutrojshe. He lumja une! Po kjo shenjë e mirë është. Sigurisht me ty jom kon, aty nëpër lëndine, nëpër jeshillëke a. Po, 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 me mu je kon. Jo, nuk e me mu. Ha? Ja. Te qajo andrra ke edhe me atë kojshion tonë, me Sabrin. Cilin Sabri, more? Qysh moj cilin Sabri? Sabrien, kojshien, atje ma poshtë që rrinë ata. Qysh ja une me Sabrin? Po pse, moj gru me kanë dashtë ti. Edhe njerëzit po mi zgerdh nëpër andërr, jo me Sabrien, jo me ata. Ani me kanë dashte, po me ty o burrë me kanë dashta. Me mu paske dashtë në andërr, më thonë. Po, o, po. kush je ti, kush je? Kush je gërxullka ti që të njoh që 40 vjet njoh fort mirë unë ti e. Po hajt mos fol pa lidhje. Dihet se me ty kisha dasht, po hajt se andrrat nuk dalin qashtu qyshe. Pse, A mos dashte po nime me dal ajo andrra e me ti me Sabrien kojshien mu shëtita që nëpër lëndine e nëpër jeshillëk. Thuj jazëk të koft. Edhe andrrën edhe filmin ta prishti. O, as andërr, as zhgandërr nuk kam pa. Po qash duhet tije, mu le menjëherë me m'vet, me kan m'ki pa n'andërr. Kush ka me mi hip nervat mu në ditë sodit? Reja, që e nusja jona që? Po thuj, pe në fillim qashtu reja, sha po më shëtit nëpër ledina me burrat huj? Po, boll ma lejet muhabet lëndinës se po qona pe marr një dru e pe ha ka shpina. Une fol për rejën ti prap ma kthen muhabetin te lëndina. E çka reja? Qysh be çka reja? Sa është be sahati? 12 sahati ajo në kokër të shminës hala tu flet atje. Valla çka është e tepërt e tepër është, po hajt se janë t'rije me kohë nashta mësohen. Po dhe po. Se unë e ti nuk jemi kanë të ri kurrë e nuk i dim këto punë që shkojnë. Po valla jemi kon, jemi kon edhe na po mos harro veten se 12 i natës me 12 e natës të bashkojke se m'rishe ditën hiq. Hajde le këto muhabete mo. Se s'po të ka hije. Po shko çoje pi gjumi edhe ne të më bajnë një tamër të nxehtë. Se nesër, mas nesër, ty ka me të hy përmi krye, ki me kru krytë e tanë. Po. Nuse. Oj nuse. Oj nuse. A po çohesh nonës kadal kadal? A ban m'u çu kadal kadal? Edhe mi kry punt hala ma kadal. Ani bi, qysh dush ti, po sahati u bo 12 i ditës. E ani de, boll herët koka. Hajde bi, çu se vjeri po e lyp një çaj. Çaj po lyp? Po kqyr qaty në mutfak ka çaj. Vnoje ujin, vloje ujin, edhe jepja çajin. Moj nuse, ai po ka qef pi dorës tënde me pi çajin. A ban m'u çu me ja dhan atë çaj pi dorës tem, edhe prap me ja fut gjumë. E, more zot, more zot, qysh na zezoj. Zoti me këtë nuse. Po fajet i ka ai viçi jem, djali jem. Ani bi, çou kadale, hajde. A mujta o babë? Mujta, s'mujta, sot kërkush nuk po të vet babës. Se bre babë, shka u bon, shka paska kris? Kurgja s'ka kris, jo, kurgja s'ka kris. Shko kqyr ku e ki grun. Po ku ka me konë gruja babë, nëpër shpi? Jo, në shpi është babës, në shpi është. Tamam puna me të pas dalë gruja nëpër kojshi e më korit me ka krejt. Është tu flet hala, ec shko çoje. Qysh be hala në 12 ditës hala fjet a? Ec. U ata veç druni e bjen fijet. Mos babës, mo, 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 mo se po ja then naj kame, na jetë në duar të na. Mo! E, e, more djali jem, more djali jem. Sa ishe i ri, zanin pushkë, në qiell shkojke zani. E shti, ka nisë me t'u shterr ai zon. Puh! Oj gru! Oj gru! Alo s'je çu a? Çu më shpejt! Shka je tu vërtit more? A s'i ki vesht mirë, a shka o puna? Jo be mirë i kom po U desht me bërtit se baba dhe nona flokë janë tu shku për jashtë. Po una me ato jam martu a, me babën tan me nonën tane. Po me mu bre gru me mu je martu po Çu bile naj naj copë bukë bënja pse marre. Me ardh naj naj kojshi naj kush me vet ku nusja nusja në gjumë. As për kojshitë s'jam martu una. Edhe ngo mirë çka jam tu thanë. Mos um qit mu këtu kanune. Se boll jam tu duru. A mos dashte unë pesë sabah mu çu me mjel krejt lopët e katunit. Merru vesh me babën tan me nanën tane, se une para dymbëdhjetëve nuk çona. Ose. Ose çka? Ose une heci, ose prindtë e tu hecin pi këtu. Qysh be gru prindtë e mi me hec pi këtuhit? Ma tepër nuk e zgati une. Po shko banma bukën edhe mu edhe atyne. E, more zot, more zot. Ku se thua unë me këta? Nami qika nëpër katune. Shka je tu thanë? Kurgjo, ja? Oj nuse, fol naj sen me nonën, se s'të kena marrë për heshi. E shka me fol unë, kur të vjen burri foli. Ngomë këtu, bi. A të ardh burri, a nuk të ardh burri. Këtu në këtë kulm, ka me bo qysh tham une e qysh të kolli une. Po a, me të kollme koka puna. Mos t'ja nisi edhe unë mu kollën, se tani e kshyrim kush kollet ma fort. Hej, more zot, more zot. U zezofsh ti bashkë me ata prind që të kanë eduku kështu. Po a, djali juve ka di çfarë nuse ka marrë. Atij po i pëlqej, e nëse juve s'po ju pëlqej, qe dera, ku është muni me. Po, valla po. Po e shoh. E herën tjetër, kur të kollna mirë e fort, të dy ju keni me ecë prej qësaj dere. Me gru. Shka paske diçka, s'ka kesa në terezi. A të kujtohet te livadhi kur u takojshme mes dy katunëve? Boll mirë më kujtohet. Më thojshe, oj hini, e lum nana që të paska bo. E a të kujtohet mirë kur të thojsha, leje hyjninë e tamlin. Ti hala mirë nuk um njeh mu. Ani më kthejshe aty, më thojshe do farë poezi, do farë kongë aty. Ani më thojshe, je qysh je kam me të marrë. Ose kam me të grabit. Se qësi hyjnie s'pas na pa. Po de po. Edhe moj men shumë mirë çka kom thonë. E masi e man men, shte duro. Oj gru, unë për ty rri pa bukë e pa ujë. Po shtrije dorën bile pak që të në prindve të mi. Ti po rrishe pa bukë. Ti me mujt 15 herë në ditë han bukë. Bile me mujt edhe mu m'kishe hëngër. Po valla gru, qëtu mirë e ki. Me mujt ketë kisha hëngër. Po a, e pra ngo mirë që tash. Prej tash, në këtë shpi bëhu qysh të thom une, edhe qysh të kollë nane. Ani be gru, ani. Qysh thuj ti? Hajt, natën e mirë. A veç që kaq, veç natën e mirë, a? Kolli nesër unë, e ta na e shofi. Nuse, mashallah, koke çu shumë herët sot. Mos të marrim mësysh. Apo na qet ka një çaj. Bile dhe një xhemper me ma pru se kogja ftoft sot diçka. E ti? Mos po do dhe ti naj xhemper? Jo, mu pak thomël të nxehtë se dush. Ngomni mirë çka po ju tham. Bash sot nuk jam çu unë në krah djathtë. Po në krah të majtë. Unë kur jam martu me djalin e juv, më ka thonë që veç vetë kena me jetu. U bon 5 vjet. E ai të njëjtën kangë, jo sot, jo nesër. E ngoni mirë tash. Prej sotit, unë e kollitna. E teshat i keni jashtë aty para derës, edhe qato xhempera shka i keni lyp qaty i keni para derës. E n'ju pift naj tamël, shkoni te lopa, keni me bollik. Qysh? Po shifa që shejtani na ka hi n'shpi. E sa i qesmi probleme edhe djalit e krys paterja, hajde ma mirë pa heqanit. E tash e shihni kush kollitet këtu. E u gru, e, e kom ditë që ka me ardhë kjo ditë e ki me ma zbardh ftyrën. E pse, çka u bo? A s'um ki besu kurrë? A jo be gru, po ka të poshtë e pastru oborrin, thash vetë me veti, apo m'bojnë sytë, a jam n'ondërr. Jo, burri jem, shumë mirë je tu pa bile. Ani gru, nëse ti pastru edhe çardakin qëtu, e të hi mrena të shoh nonën edhe babën. A gru, çka u bo, a met në fyt naj sen a? Të kom thonë me vakt unë tyje, se kur të kolli unë, ka mu dridh krejt katuni. E babën e nanën nuk i ki ma ti. Pse, ku janë shku? Po diçka nanën tanë e babën tanë nisi mi nguc kolli edhe ju, ju dhimke fyti. Më lypën çaj, tamël, edhe ju thash, qa ku e keni lopën, shkoni qaty, pini. Eu, more zot, more zot. Edhe këto na i bone. Mos të kollna edhe ma shumë, se po shkon edhe ti me gjithë ato prindët e tu, te lopa me pi tamël. Ki vlo, çka paska kriz kështu? Mal mirë ki jetu prej drue, besa edhe të knu, fort çka ke zoni. Po çka ka me pas o vlo? He, be vlo. Kolli ja ka nisë kohëve të fundit krejt shpinë po na nguc. E, s'o tu na lonë rahat. Po çfarë kolli të fol, o vlo? Baba, nona, a janë mirë ata? Po ai. Mirë me thonë, mirë, po a tha kolli o ka i nguc ka pak. Vlo, bjeri shkurt e mos ma gjuj herë anena, herë knena, ajo kolli o fyti. Kallzom çka ka ndodhë. U, gruja jem. Çka gruja jote? I ka përzonë të dy prind. Prind e tu, no? Heu, more zot, more zot. Çfarë derexhe na prune me këtë shejtan? Ku është baba dhe nona? N'ohër te lupt. Nona dhe baba te lupt? Çka janë tu lyp atje ata? Po, ishin zonë me gruen, nona dhe baba, kush e ka kollin ma të fort, jo nona, jo baba, e gruja kish pas kollin ma të fort. Aha, me demek, Gruja jote, kollin ma të fort se tonin, a? Kom ni, çka s'kom ni. Amo, kësi shejtoni, e kësi viqi, sikur ti, hala s'kom pa. Po hajti se ja lidhi krysaj puna, une. E shef ti se kush kollet ma mirë në këtë shpi që tash. A, mos po doni edhe jo dy tomël në zejt taze. Jo, vlo, s'ko nevoj, po le na të shkojmë në shpi se këtu ftoft. Ti nuse, mos po të dhem fyti, a, mos po të nguc kolli helbete. Jo, jo, sot diçka ma mirë jam. Nuk po m'nguc ma. Aha, vlo, kush kollet ma shumë këtë shpi? Ti jo, vlo. Ti nuse, kush kollet ma shumë këtë shpi? Ti, ti kunat. A kollë jo dy mona për shpi, a? Jo. Sonte, keni me fletë këtu n'ohër. Nesër, ta na veni te shpia. E boni vaki, e u kollët edhe një herë. Amen. Non. Oj, non. Oj, non. Estagfirullah, estagfirullah. Po bojnë vesh, ta kom thirrë dikush non. Ha, shka ki ti? Hajde, a po çohesh, se e kom bo çajin gati. Çeli sytë një herë tani edhe bukën ta bëj gati. Moj hala errët është 7 sahati, çfarë buke? E po non, punët kryhen me sabah. Me sabah? Hajt unë të flej pak qëtu, e ti rri qatje te dera. E kur të kollna une, ti e ban edhe çajin edhe bukën. E derisa të flej unë, mundesh me pastru edhe oborrin. Ani, non. Gru, jam ka menoj moti kosi me kanë te familja jote. E, t'ishim bon gati kadal kadale me shku drejt te tutë. Vëllau ti njeri edhe une jam mërzit boll po Më ka ardhë ranë me të thonë. S'ka pse me të ardhë ranë, gru. Ke mujt me më thonë kur dush ti. E di, e di o burrë, po. Jo i kemi pas do probleme, s'kemi pas kujt me ia lon punët e shpise. Për punë, oj nanë mos e keni dert. Unë i kryj. Po, masi po shkoni krejt bashkë, kisha ardhë edhe unë pak a dojt. Ani, ani, hajt shkoni ju, se po rri unë në shpi. Hajde mirë.